Të dashur miq, shok, vëlezër, bashkëdetar, gjuta, shkencëtar, biolog, antropolog, etimolog, apo studios të gjitha fushave, të paktën ju që prisni gjuhën shqipe, do të lutesha të përqendroni pak dhe të ndiqni këtë video deri në fund. Jam i bindur që do ndryshoj shumë gjëra në jetën tuaj. Do ndryshoj juve personalisht, do ndryshoj jetën tuaj dhe të familjarëve tuaj, sepse studimi në fjalë është një studim shkencor i bërë nga gjutar dhe nga biolog të Mirfield dhe mëse i konfirmuar si studim i viteve të fundit. Këtë studim e kisha seleksionuar dhe është një nga studimet që nuk e shfaqa kur në televizor, për shumë arsye. E para njerë sepse biologu në fjalë dhe shkenstari në fjalë, të cilit ju qepa për vite më radhë që ti bëja një intervist, A i ishte i moshuar aty nga viti 5, 2015 kur doli kush krim dhe në vitin 2018 në la përfundimisht. fundimisht. Kështu që nuk munda kur të bëja një emision me të. Por për më tepër, sepse nuk ishte momenti që të mund të shfaqe një emision të tilë ku flitet për originën ton të mohuar, pra originën e trojive shqiptare, të um, konfirmuar dhe të bulosur nga shkencëtar dhe nga studiues. Por për para se ta filloj, doja që të theksoja disa gjëra. Përsa i përket listës që thash më lart të gjithë atyre titujve, unë nuk kam asnjë titull, por studioj. Dhe studimet e mia kanë filluar aty nga viti 2008. Ëh Shumë nga ju e din që unë e kam filluar karrierën time si iluzionist. Dhe në vitin 2008, ë bëra agjërimin e madh, pra ndonjë 40 ditë pa ngrën. Nga ai moment ndodhen disa fenomene që nuk mund t'i shpjegoja dhe nga ai moment fillova që të studioja. Dhe të gjitha ato ë uh, le të themi ë uh, përshtypjet e mia dhe ato zbulimet që bëja ose studimet që bëja i kisha vënë në një ditar. Ku me kalimin e kohës, miq dhe shokë të mi më këshilluan që të bëja një libër. Dhe kështu dal nga dal bëra librin e parë, të dytin e tjetrin. Mirë po, në vitin 2010, krejt rasisht, takova në Shqipëri Agim Poçarin, i cili ishte drejtori programacionit të platformës digitalbë dhe i përqeu shumë idea për realizimin e një programi. Dhe program një enigma filloj në vitin 2011, nga i moment studimet e mija u theluan akoma më shumë, sepse Tashmë isha për balë ekranit dhe duhet isha perfekt në të gjitha studimet dhe në të gjitha kërkimet e mija. Dhe shdo fjal, shdo gërm që do vija në atë ekran, unë duhet të studioja në detaj, sepse si shtashmë lartë nuk isha asë shkenstar, as psikolog, as biolog, as antropolog. Dhe të gjitha këto studime duhet ishin perfekte. E them këtë, sepse shumë nga ne para gjykojnë për para se të studiojnë një shka ose të flasin një shka, sepse ne jemi mësuar që se cilin nga ne të ketë një titull, e përsëris dhe njerë, mos para gjukoni, por do të lutesha të thelojni e të studioni thell atë që unë do citoj në këtë studim shkendësor të bërë nga biolog, nga gjutar të mirëfilt. Dhe është mëse e bulosur përfundimisht origjina e trojeve shqiptare. E hapa sot këtë si biset sepse në diskutimet e fundit, të videove të fundit, ka patur diskutimet forta dhe uh, unë doja që ju, pasi ta keni studuar këtë që do t'ju parashtroj, ju vetë të mund të kontroloni dhe në qofë se këto jam të vërteta, të mund të shpërndani dhe të bënë jehon në dhe gjithë botën përsa i përket originës të trojive shqiptare, të dokumentuar. Fatë keqësisht, nuk kemi asë një provë që mund të vërtetojmë lidhjen me si lirve dhe shqiptarve, sepse nuk ka të dhëna të mjaftueshme, thonë studiuesit. Mirë po, mardhënja gjusore, ndërmjet i lirishtes së vjetër dhe shqipe së sotme, nuk është gjithë tjetër vesh se studim ose studime të vërtetuara dhe moderne të gjusis historike. I lirët në shkrimet e lashta. Herodoti, Aristofani dhe Straboni përmendin i lirët dhe edhe nuk na japin kufi e gzakt të vendbanimeve të tyre, ata shkruajnë se përqëndrimi i popullit i lirë ishte në zonën e Balkanit. Mendojt se emri i lirë ishte vën nga grek të lasht. Duke patur informacionet të pakta, sot nuk jemi një gjendje të dim emrin me të cilin këtë popull quante vetë vetën. Iliria historike, e cila u bë një rajon romak rrëth viteve 230 vjet para krishtit, i kishte kufit që nga gjiri i Venecis deri në Macedoni dhe në epirin e sotëm. Iliria ose Ilirët në Itali. Si pas studimeve që kemi kryer, delë se Ilirët ishin ndoshta i mesapi, pra mesapët e Italis që ne kemi përmëndur në emisionin Enigma, Një populat e vendosur në Salento dhe në Murgja, në Murgjën e Sotme, gjuha e të cilve paracitet si një variant i se një të zgju i lire që flitet në Balkan, pra gjuha Shqipe. Me sa pishtja, edhe pse ka patur modifikimet të shumë gjatë kohës, gjua ka bjetuar, për ne ishte themeltare në identifikimin e indio-evropianitetit të gjuhës i lire, që përshtatet me gjun Shqipe, thonë sudjuesit. Me gjitha të, istoria e me sapve e bën të pamundur mardhenjen e drejt për drejt e ilirve me Shqiptarët e sotëm. Iliret dhe e truskët Ne dim shumë pak për gjun e folur ilire, ka vetëm dy mishkrime. E para e gjetur në Bosnje në vitim 1960, daton në shekullin e 5 para Krishtit. Është shumë e çuditshme sepse paraqitet ose paraqiten disa fjalë që mund të ken lidhje me etruskët. Lidhje me etruskët. Për sa i përket gjuhës, mendohet se Perandor si Deoklisiani, Aureliani dhe Konstantin i Madh ishin ilir. Nuk e dim saktësisht se kur ka pushuar së foluri ilirishtja, lirishtja, kemi shumë pak dëshmi të kësa gjuhe, me zi të mjaftueshme për të identifikuar karakterin e saj si indio-evropiane. Me qënë se Albania mund tjetë trashgjimtare e ilirishtes, lirishtes, fatkejsisht nuk kemi asi provë që mund të vërtetoj këtë, por mjafton të bëjmë kërkime dhe pse jo edhe teste gjenetike. Tomë studiuesit, Esiku Hesikio, ose Hesikius of Alexandria, pra grammatiku grek që punon të në Aleksandri të Egjiptit, në shekullin e 5 të Erson, autor i fjalorit e gjuhve të paqarta, në deli dobishëm për të hedur dritë bëgju një lire. Hesikio thot se i lirët satiristët i qënin deudai. Kjo fjal është baza më e efort për konstatimin e për katsis indio-evropiane t'vibirme. Në fakt, deudai rrjedh nga rënja indio-evropiane, lumus, që në sanskritishte do të thotë prodhon, lumas, dhe në latinisht, fumus, me kuptimin t'ym. Ose dhe një fjal tjetër, që gjendet në ilirishte, brendan që në Shqipen albanezet të t'sotme, do të thot bri indam, bri indam, dhe ku akoma sot ruan të njëjtën fjal. Përfundimi gjuhësor i gjuhëtarve. Mardhënja me silirishtes dhe Shqipes është e pranuar në konvent, por i mungon konfirmimi shkendësor dhe të dënat e pakundështueshme. Kjo argument shërbemi dhe gjitha qështjes komptare shqiptare, pasi do të dëshmonte prezencen shumë të lashtë shum të, lasht të kti populli në rajon, duke i ofruar identitet shqiptarve dhe fisnikëri të një uh, shteti apo të një vepintarie të kaluar. Mardhenja me dhe shqiptarve është shumë e fortë dhe është objekt i botimeve të shumëta populore dhe paraistorike të prodhuara në qarqe institucionale dhe shumë rral ato akademike shqiptare. Për më tepër, nuk gjenë sukses të njashëm në prodhimin shkendësor ndërkomtar. Pra, nuk në përkëraj një vetëm akademikët shqiptarë, por edhe shkendësa ndërkomtare. Testi shkendësor i adënësë Gjenetisti i kavali Sforza kreu një sudimi mi të dhenat gjenetike të populatave evropiane të marra duke përdoru klasifikimet e grupeve të gjakut dhe shënuesve të adënës në lidhje me kromozomin Y. Për e ti, tashmë të pranuara në mënyrë universale, kanë kontribuar dhe kanë kontributin vendimtar të rëndësishëm të evolucionit historik dhe gjeografik të njerëzimit. Pra, si pas genetistve, me në krye kavalis forca, Shqiptarët janë populli më i vjetër i Evropës. Studim i bërë me ADN. Dhe, për më tepër, para keltike, para germanike, para italike dhe para baltike të pranueshme në Evropë. Pra, për para këtyre popullatave, egzistonin i lirët. Ndonë se Shqipja moderne është një gjue izoluar brenda familjes ideo-europiane, kjo do të thotë se nuk i përket as një grupi, pra as Gjermanve, as, Skla, as Slavve, as Baldve, as uh, Keltve dhe as italisë thonë studiuesit, por është një grup më vete. Pra, si përfundim, gjua Shqipe është i gjua me vjetër në Evropë dhe daton rrët 6.000 vite, ndoshta dhe mëtej, thonë studiuesit, Gjua Shqipe sotme ka ndryshuar nga ilirishtja dhe shqiptarët e sotëm pambarësisht se janë fruti shumë elementve kulturorë të rajonit dhe të përzjerive të shumë të etnike që kanë ndodhur gjatë mi vjeqarve, ata janë trashgjimtarët e parë që solën të reja kultivimi në Evropë. Ton studiuesit. Shkencëtarët, një studimi mirëfilt, i adënës, i gjuhëtarëve, të cilët, të huaj, jo shqiptar, dhe të cilët e vendosin përfundimisht se Shqipëria është popull shumë i lashtë dhe vjen nga ilirishtja dhe ilirët jetonin 6000 vite në këto troje ku gjenden akoma aty. Kështu që do të lutesha shumë pasi të kemë bën këtë link aty tek kjo video ta studioni dhe ju dhe ta shpërndani Pa mas, te i skajve dhe jashtë tokës, do t'i lutesha, në mënyrë që që t'i gjithë të zgjohen, sepse këto janë studimet të mërfilta të bërë nga shkenstar, nga studiues, nga biolog, që nuk e bëjnë për të rritur vlerat e shqipëriz dhe të shqiptarve, po sepse kjo që tonë është e vërtetë.